Gjatë një vizite e ditën e sotme në Elbasan, kryeministri Edi Rama I shoqëruar nga kryebashkiaku Gledian Latja, drejtuesi I politikë Partisë Socialiste Damian Gjiknuri dhe prefektja Melinda Periu, inspektuan nga afër ecurinë e një prej veprave më të rëndësishme që po ndërtohet në këtë qytet dhe në Shqipëri, Automotoparku. Kryebashkiaku dha më shumë detaje rreth punimeve që janë kryer deri më tani. Jemi të këpunuar aktualisht në fazën fundore të frytë të ndëmore, të frytë të gjithë frytë të ndëmore të automotoparkut në frytë të ndëmore, në fakt që ishë ndërë në Ministrinë e Përësis. Është një investim në cili po bëhet në infrastrukturën nga fondë e qytetari të vëllimit, tërko po bëhet në punë për detajimin e projektit për pistën të automotoparkut dhe për gjithë infrastrukturën e ndërëshme. Në fakt, këtë një infrastrukturën një shumë një cili ka shërbyrë gjithë banorëve e Elbasanit. Momentalisht e vetëm lagjës e minë Matraxhiu, e cila është lagja fundore e qytetit, këtë konsideroj si një lagjë periferike, por edhe të gjithë atyre qytetarëve të cilët të përdorin për shëtitje. Është bërë një rrugë në standarde, është në ajër të pasur, është bërë një shkëmbim, është bërë një punë kolosale, do të them, pasi janë 5 km prej të lumorit, të cilat është më kanë përfunduar, nga të dyja krahët e lumit shkumbim, edhe nga krahu I Shushicës, andej nga krahu tjetër që do të kalojë më pas, dhe nga krahu I Automotoparkut për të mbrojtur të gjithë infrastrukturën. Kjo është bërë në cilësi, kemi pasur goxha lavdërime dhe goxha qytetarët kanë qenë shumë kënaqur me vërtetën. Tani po presim edhe për të vazhduar në pjesë të tjera të punës. Automotoparku funksionon pa për poshtë që një ka qenë qështë e vjetër e tjera, bushë të kësejtë të fajtës, është kërkuar nga projektuse që ketë një bushë. Kështë gjithë trupi automotoparku të po. Është gjithë I brënda dhe vazhdo në dhe ndekë. Bashme të strukturën gjithëse, të duzbim garajdet, pjesë e disa shërbimi për makinat. Ndërko, pak më brënda, kemi pjesën e shërbimeve që është kategoria përgjithshme, kategoria targa dhe patenta, pjesa e homologimit, kolautimit, që do transferohen nga ku janë tani, brënda në qytet, do transferohen këtu dhe do bëhet një pikë renale dhe homologimit. Kreu I qeverisë u ndal tek promovimi që I bëhet vetë Shqipërisë, por kur ky projekt të ketë mbaruar plotësisht. Sirkuiti e Formula 1. Nëse e promovimi gjatë në 27 për gjarë në pak. Duhet që ne nga me unë të shohim jo thjesht nga rrëfamja teknike dhe nga rrëfamja e parametrave që ka vetë cirkuiti, por edhe nga rrëfamja e peizazhit, sepse është një promovim shumë I madh për Shqipërinë. Kështu që duhet me bë paralelisht dhe një projekt për gjithë sistemimet rreth rrotull që imagjinohet që janë pjesë e gjithë imazhit të kamerave. Që do të thotë që edhe për shpit rreth rrotull, edhe për peizazhin, për kodrat të gjitha, për mbjellje pemësh, për konsolidim të imazhit të fasadave, për kriju një pamje që tjetë e gjitha I pamje një vendi të heqës. Dhe për posë saj duke pas parasysh që ajo sjell 50.000, 60.000, 70.000, 100.000 njerëz që vinë ndjekin si spektator, duke pas parasysh që edhe gjithë segmentet nga vihet të jenë me standarde se të një të arë, në përën paralelisht për të. Në kantierin e automotoparkut po ndërtohet një platformë e re ultramoderne, e cila do t'i shtojë Shqipërisë një motor tjetër për ekonominë e saj. Kuaj të ri fuqi për industrinë e saj të turizmit, ky projekt është një hapësirë e re cilësore edhe në rritjen e sigurisë rrugore, por edhe një mundësi e re e jashtëzakonshme për sportet automotoristike, si edhe për eventet ndërkombëtare të niveleve më të larta, që pritet të sjellin nga e gjithë bota ndjekësit e Formula 1.